Një tjetër familje, së cilës ndërtimi i rrugës që lidh Matin me rrugën e Arbrit në fshatin Fshat të bashkisë së Klosit, i ka krijuar rrezik është dhe ajo e Klodian Ndokës. Ky i fundit banon në afërsi të rrethrrotullimit të fshatit Fshat. Klodiani shprehet se familja e tij është e rrezikuar në çdo moment për shkak se automjetet që vijnë nga rruga e Arbrit rrëshqasin e përplasen me barrierat metalike që janë mbi shtëpinë e tij. Barrierat nuk mbajnë asgjë, duke bërë që mjetet të përfundojnë në oborrin e banesës. Një aksident i tillë ndodhi edhe pasditen e së dielës, ku një automjet tip Benz që po lëvizte në drejtim të Klosit rrëshqiti dhe u përplas me barrierën. Klodiani thotë se problemin e shtëpisë së tij ia ka bërë të ditur firmës Gjoka Konstruksion, që e ka ndërtuar që në fillim. Ai thotë se i ka kërkuar t'i ndërtohet një mur në mënyrë që të mos i rrezikohet jeta e fëmijëve. Por jo vetëm kaq, Klodian Ndoka shprehet gjithashtu se minimumi i kërkesës së tij ka qenë që firma t'i sjellë gurët dhe murin e ndërton vetë, po as kjo kërkesë nuk i është plotësuar. Ky problem këtu është këtu për ditë, nuk ka ditë në ditë, ta nuk ka ditë që nuk përplaset makinë. Këtu e shikon garixhadën, ja ku është pa mur, gjithë fshatin është mushur, këtu e kanë lënë pa mush. Ja ku janë hekët, shifen dhe vetë, ja. Mos kem vu çdo gjë që është bërë që e shikon këtu dhe murin poshtë që është, është bërë me shpenzimet mia. Thjesht u pata kërku, thjesht më bini materialet se e bëj vetë. Asgjë, gur. Ku për ditë po e coptojnë malin e merr me tonelada inerte e gur. Po i kam kërku unë, po s'ja, janë tallë, këtu, këtu kanë qatë, në fshatin fshat kanë bërë ça kanë dashtë. Para se Bëj, nuk ish muri, atje në oborr kanë ra makina. Me ditë veç kur shof, vje kamioni me 80 këtu. Qa, nuk rrihet me rujt makinat për ditë. Por thjesht mbi materiale se bëj vetë, nuk kam asnjë gjë. Gur, i pata kërku firmë, asgjë tjetër. Qa barri, ja shifë, garixhada s'është mush, gjithë fshatin fshat është mush garixhada e rrugës, kurse këtu ja i ke këtu. A futet, a ma një pllamë aty, e në, në huj gardhi tje, nuk, Një biciklet se ma, një tjetër gjë. Shifet vetë, ja. Makina që e ka makina aty poshtë, poshtë makinës sime. Po këtu në thatë, jo kur bje borë e shi, se aty nuk bëhet fjalë, po. Edhe në kohë thatë nuk ka ditë që nuk përplaset makinë. Klodiani u bën apel institucioneve ta zgjidhin këtë problem, pasi po i rrezikohet jeta e familjes çdo ditë nga aksidentet e automjeteve.